Shiko, ne nuk kemi shpikur në një model, ne kemi po aplikojmë një model që na kanë mësuar të tjerët, nuk do shpikim ne. Po vetëm ta mbaroj një sekond. Që është modeli Thelbi, jo më prit ta mbaroj. Për ta përfundoi zoti. Dhe modeli që ne duhet të zbatojmë është ndarja e pushteteve. Tre pushtete. Ne s'kishim një nga këto pushtetet. Dhe kjo është gjë e rëndësishme. Kështu funksionon. Demokracia mund të funksionojë vetëm nëpërmjet ndarjes së pushteteve. Ne kishim legjislativin, kishim ekzekutivin, nuk kishim drejtësinë, nuk kishim gjyqësorin. Tani kemi gjyqësorin dhe kjo gjë na habit. Dhe tani po merremi spaku nuk po e bën siç duhet. Por ne kaluam nga nuk bëi fare. Dhe në po bëj siç duhet, dakor, hajde diskutojmë. Po mos harrojmë, më falni sekond. Mos harrojmë, lutem. Mos harrojmë që ne jemi një vend më të korruptuar në Evropë. Drejtësia nuk po vepronte fare. Që korrupsioni është një nga problemet kryesore të zhvillimit të Shqipërisë, të zhvillimit të ekonomisë. Dhe 1/3 e popullsisë ka ikur në 12 vitet e fundit. Dhe arsyeja kryesore ka qenë korrupsioni. Këto janë faktet. Dakor. Këto janë fakte. Tani do diskutojmë mbi të metat, po mbi rrezikun që mund të jetojë dhe mua. Po të paktën po bëni. Më fal, mund të jetojë, mund të jetojë edhe mund të jetojë, më fal. Je sigur për gjithë ato? Një sekond, një sekond. Mund të jetojnë edhe erdhi në mënyrë të padrejtë. Absolutisht, nuk ka si dyshim. Është rrezik, është rrezik. Nuk mund të rim pa drejtësi. Bëni fotë me këtë dëm kurator. Me rrezik. Mos të ngatërojmë, mos të ngatërojmë. Po ai modelin është modelin me dëm kolateral të mundshëm që mund të ketë. Por mund të ketë absolutisht, ha diskutojmë dhe shumë mirë bëjmë që diskutojmë. Unë nuk po them që nuk të diskutojmë. Tezë interesante është. Mos harrojmë. Ti thua më mirë një drejtësi me dëm kolaterale se sa një mungesë drejtësie. Pak a shumë, është kjo sinteza apo? Me rrezikun e dëmit absolutisht. Po, ka shumë. Kjo është tezë goni dhe kjo tezë është vërtet. Pse? Madje pse? Ne rrezikun e diskutojmë. Ne tani po diskutojmë, po bëjmë gjyshin spak. Ti s'të duket e drejtë. Nuk po them, nuk po them që spak është. Unë po spak do të bëjmë goni të vari spak. Nuk ka rënë nga qielli. Vazhdo politikisht të bëjmë. Ne presim spaku, nuk ka rënë nga qielli. Okej, ka të vërtetë thua. Jo, jo, spaku nga këtu ka dalë, nga ky vend ka dalë. Nga vendi më korruptuar në Europë ka dalë. Nuk ka të korruptuar, nuk do ketë korruptuar drejtësia? Nuk do ketë korruptuar spaku? Pa absolutisht do ketë. Ka si dyshim që do ketë. Nuk kupton? Me që të rrimë radhë me Agron. Ka si dyshim se shqiptarë janë dhe ata këtu, këtu i arritu. Nga ky si shqiptarë. Për mi që zi, populizmi me tezat e drejtësisë me pak probleme, se shumë me rëzikshme. Ka shumë populizmi që në shumë me rëzikshme. Më thuj populizmi. Po ta se më rëzikshme. Jo, më thuj. Jo, me që e tha, kush është populizmi që vë Jam i kaqëm të paranoj. Jo, do më thënë, unë jam, është, po themi, maksim kjo, qytetari ka kodin e procedurës penale, shteti ka kodin penal. Duhet këtë gjykatën garante midis tyre të dyjave. Pra, detyrën për të provu që dikush është i fajshëm e ka prokuroria për para gjykatës. Tani, kjo nuk ndodhë, kjo është përmys komplet fare. E kemi diskutuar asë që shkoj këtu, ma në mëndë që thamë, 60% janë para burgosur, është bëmë kej situata. Përshkak se një pjesë kanë dalë, vazhdojnë në shtohen. Pra këtu në këtë vend arrestohesh sepse siç ka dikush po themi është një dekalog i famshëm, ka më shumë rëndësi arresti dhe jo dënimi. Ne japim shumë rëndësi fakti që u arrestu dikush, po jo se u dënuë burgësh harru deri atëherë, se ka kryer punë ai dhe po dali pa fajshëm. Pra me këto lloj tezash që me drejtësia nuk paska qenë, po sot ka drejtësi. Një nga elementet kryesore, erdhi KLGKL, po ja, dhe u dorëzuan dhe thanë, ne kemi malin, e kemi stivën që po na ikën për ditë më shumë. Po thonë që s'kemi gjyqtar, po thonë që s'kemi prokuror, po kur s'ke gjyqtar, s'ke prokuror, s'ke gjykata, gjëja më thjesht sot thoshte, ishte një kronikë sot për gjykatën e Durrësit, ka në organik 20 e sa gjyqtar, ka vetëm 12 që operojnë dhe nuk ka sallë, jemi çat meta, është grop më çat metash. Mungon sistemi drejtësisë. Mi pra, mos kemi pse të jemi tani zyrtarë. Dhe në qoftë se ne dhe ka dhe një parim, ka dhe një parim, ka dhe një parim. Kur kura është më dëmshme se sa smundja, lupën. Mbaj sëmundja thotë. Ë? Mbaj sëmundja. Po sigurisht e gjesh kurën tjetër. Do e pa drejtësi fare. Do e gjesh kurën tjetër. Ti u bën një për të themi gjë, t'u themi gjë. A dini që Komisioni i Venecias i ka rekomanduar, është një gjë specifike. Në lidhje me sistemi KLG dhe KLP-n, majën e sistemi drejtësisë, i ka rekomanduar Kosovës, mos gaboj, eksakt gjën që vetingu t'i bëhet KLG-s dhe KLP-s dhe KLG-ja dhe KLP-ja të bëjnë vetingur e pjesës poshtë. Kur e kërkuam ne eksakt gjën, neve ndërkombëtarën thanë, jo, kjo nuk bëhet. Tani, u bëm eksperiment, nuk është model.
Nuk është model. Dhe ne kemi një sistem i cili, ndërkohë që po degradonë syte çdo profesionisti, çdo hallexhiu që i bie radha me shkuën në gjykatë, ora janë 54% e çështjeve thoshte KLG-ja. Këshilli lartësi i gjyqësorit, janë 54% e çështjeve të stok janë çështje civile. Nuk ka lidhje me korrupsionin. Janë kontrata, ditën që do të vi shteti, ditën që do të vi shteti, Agron, do të vi ty, me teorinë, nëntë kriminelli futën brënda, e më ty mua kujtë tjetër me njëri të konqëm, nëntë i futëm neve janë kriminelli, po për qenë të bo 10-en e plot, do të fusim dhe ty, bie dhe ajo që kemi thënë, më mirë një nëntë fajshëm jashtë, se sa një i pafajshëm brënda. Dhe kjo është parim që e kanë të gjithë shtetet normale, po Shqipëri kjo nuk vlenë. Sepse populizmi politikës shqiptare thotë, shqyqyrë që e tha ambasada, drejtësia funksionon. Të gjithë të tjerë të pyetësh, drejtësia do. Tani, të flasim, atër, ti ndajmë gjërat. Unë nuk po mbroj reformën drejtësie. Nuk po, edhe nuk e njo mjaftushëm në brëndësi që të bëj një bilancë, dhe bëj avokatin, apo dhe të sulmoj. Unë di të them që ne nuk ishim drejtësi, faktet, dhe sot kemi një drejtësi, ashtu të sëmur, jo perfekte, që ka kryuar këto vonesat, po kemi një drejtësi. Nuk ishim politikan të dyshuar për korupcion, e dinim që tani korupcionin këtë vënd se bënin policat drejtësit amari, e më bënin politikanët. Deri dje nuk dilte njëri para drejtësisë. Sot kanë filluar të dalin. Ka drejtësi, më falni sekond. Edhe ministër, edhe zëvendës ministër. Jo, të përmasa tani, nëse raportojmë me gjendjen e korrupsionit, krimet e rënda rezultonin organ me sukses. Vetëm ta mbaroj drutën. Edhe për krimin, edhe për korrupcionin. Vetëm ta mbaroj drutën. Vetëm ta mbaroj. Po duhet dakord. Dakord. Un po them mungonte totalisht gjyqësori. Ishte totalisht i pabesueshëm. Nuk bënte detyrën. Tani e bën. Nuk është perfekte, si që tash, ka dyshime të mëdhaja që është selektiv, që tjetër standart ka me opozitën, tjetër ka me menxherancë, po më absolutisht, s'ka si dyshim. Ka rezik, apo kemi dyshime të mëdhaja që një pjesë e gjyqësori të ri është kapur? Absolutisht kemi dyshim. Unë jam i pari që kam shumë dyshime për këtë gjë. Dakord? Jo vetëm që ka patur një tentativë edhe mund t'ja kem dalë, edhe besoj se ja ka ndalë pjesërisht, po kjo është një tentative vazhdueshme dhe po vazhdon. Në para disa ditësh në parlament, kryeministri, majoranca aprovoi komisionin për të ndryshuar dhe për të kapur 100% drejtësinë. Është një proces i vazhdueshëm. Ajo që do të them është kjo, mos të ngatrojmë gjërat. Nëse duam që Shqipëria të bëhet një shtet normal, duhet të ketë 3 pushtete funksional. Nuk do thot perfekt, se ashtu si nuk ka pushtetin ligjvënësin, edhe ekzekutivin perfekt, edhe drejtësi nuk da ketë perfekt.